Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me gratë e fshatit Kull në Sukth mbi projektet e bashkisë së re. Duma tha se do të ndërtojë 3 tregje të mëdha bujqësore, që do të mundësojnë shitjen shpejt dhe me çmim më të lartë të produkteve të fermerëve të zonës, që bujqësinë e kanë prioritet. Projekti i saj përfshin edhe ndërtimin e portit dhe merkatës së peshkimit, por edhe të një luna parku që do të ndërtohet pranë komunave të tanishme e jo në Bregdet. Fshati Kullës është një fshat shumë i madh. Edhe këtu është i shquar vetëm për bujqësi, po t'i shofish, duhet t'hapisht pak të një punë, se të dalish e t'i shofish tridh, janë gjithë rrugat. Kushdo që më pytë sot, do me thënë, kushdo jenë projekte të mdha Durrësit, do ketë veprat të mdha, si që do tjetë markata e peshkut dhe porti peshkimit që do rehabilitohen plotësisht, si që do ketë në anën veriore, ato që themi projekti madh i një Luna Park, në qofë se do t'a quen kështu, pra një kënd i madh që tjetë atraktiv dhe tjetë diku jo në Bregdet, por në pjesën tjetër të komunave, ashtu si që do tjenë projekte të mdha 2 dhe 3, në vend 2 tregje të mdhej dhe një pak më mesatar i produkteve bujqësore, të cilat dhe frigoriferike, të cilat do të krijojnë aksesin absolut të pra hyrjen e produkteve në tregjet e mdha dhe nga tregjet e mdha të tregu Durrësit. Kandidatja demokrate Grida Duma foli edhe për jetën e komunitet, si që janë shkollat, këndet sportive, transporti publik dhe regulimi e rrugës në këtë fshatë.